Magjia verore në ETC, 1 deri me 8 korrik. Pulë në pjatë kilogrami 2.49, kofsh pulë me partallin kilogrami 1.49, qumsh 1 litër 0.69, jogurt 1 litër 0.79, ajk 850 gram 1.49, fide thyer 0.55, perime mikse 0.59, buk integrale 0.59, buk hamburgeri 1.29, pe tortilla 1.19, rolat bojana 2.99, kek lupo 0.89, pi energjike 0.69, bir Heineken 0.77, peri 1.2 litra 1.95, kriperin larëse 1.99, detergjent pastrimi 1.69, shampo për flokt 1.99, sapuni lëngët 0.79, pelena për fëmijë 3.89, letër toaleti 1.49, ETS.